Të dashur bashkatdhetarë shqiptarë, si çdo natë dhe sot ditën e premte, përsëri u kërkoj më falni për vonesën, sepse kemi shumë njerëz që po vijnë nga jashtë, sidomos nga Amerika dhe nga Evropa. Shqiptarët e kanë kuptuar që të rikthehen në tokën e tyre, mjaft 3 milionë e gjysëm që kanë ikur që më 90. Duan të vijnë të shikojnë prindrit e tyre që janë pa bukë, pa ujë. Të dashur shqiptarë, unë u kam thënë gjithmonë në fillim nuk e keni kuptuar mirë, se të dyja partitë janë dy parti anti-shqiptare, që ne do t'i nxjerrim komplet nga skena, nuk do ekzistojnë ditën që ne të shkojmë në zyrat e reja. U kam thënë që janë bashkë. Pra, ne ua kemi dhënë me detail, ua kemi dhënë të rregull, do me pse janë bashkë, i keni parë vetë, bashkë bëjnë demonstratën, bashkë bëjnë dallaveret, bashkë vjedhën, i ndajnë parat, kush më tepër e kush më pak, zgjedhjen në parlament, ti e ke kostumin më shumë, ti ke vjedhë më shumë se unë, por duhet dal në një që ka qenë prokuror në kohën e Ramiz Alisë, e quajnë Dash Sula. Ka qenë me PD-në për shumë vjet të dashur shqiptar. Tani, kryeministri e ka quajtur shumë herë kaposh i detit të Peqinit. E vërtet kaposh, po doli më mirë ta them pulë deti, jo kaposh deti. Të dashur shqiptar, këta janë rrugaçër. Të dashur shqiptar, këta janë pe familje komuniste. Këta janë pe familje spiunësh. Këta kanë punuar prokuror në kohën e Ramiz Alisë. Siç ua kam thënë më përpara, këta kanë qenë me pardesy të bardhë. Këta thonë që ne e kemi bërë më 90-ën. Jo, e bëmë ne më 90-ën dhe këta ishin oficerë të dashur shqiptar. Pra, ky Dash Sula do të dëgjoni vetë, ministrja e bën prezantimin së bashku me kryeministrin Edi Rama, që është prej kohësh me ditë të shkurtra, po ashtu bën prezantimin dhe me Dash Sulën. Dëgjojeni si i thot ajo, o i dashur Sula, bëjmë dashuri me parat tuaja, me një pulë deti. Dëgjoni dashur bashkatdhetarë vetë, çfarë prezantimi? Ministër, dashur inspektor i përgjithshëm, sot duam të diskutojmë, pra kemi bërë këtë takim me qëllim që të diskutojmë piketat kryesore të reformës, të gjithë Pra kaq, s'ka nevojë, mund të ma nxirrni fytyrën e atyre përsëri? Ju e njihni fare mirë, dashur bashkatdhetarë. Ky është Dash Sula, i Peqinit. Edi Rama, shiko si e shikon, i ka thënë, kaposh deti, i Peqinit, që është nga Peqini. A e mbani mend disa vite më para, ky i zbrazi armën në mes të fushë sportit. Sepse janë së bashku të dyja partitë. Tashi e ka zgjedhur drejtor inspektor. Të dashur shqiptar, këta janë bashkë, këta janë rrugaçër. Me këta u kanë lodhur për 35 vjet. 35 vjet u kanë vjedhur. E di çfarë kanë mbledhur aty? Gjithë inspektorët e Shqipërisë, mund të tregoni foton, vetëm foton, sepse Edi Rama së bashku me pulën e detit i ka mbledhur të gjithë inspektorët, të gjithë hajdutët e Shqipërisë. Këta janë tërë hajdutët. Fotografia nuk e merr shumë fotoa, për arsye se janë shumë, po i shihni. Janë gjithë inspektorët që po rjepin shqiptarët në çdo qytet, në çdo fshat. Këta janë të dashur shqiptarë. Këto fytyra u kanë qeverisur ju për 35 vjet. Doli Sali Berisha dhe foli kundra Dash Sulit, Dash Sula. Foli kundra tha ja tha na tradhtoi iku. A more Berisha. Po të gjithë që ke patur janë të një kategorie. Të kam thënë edhe mbrëmë edhe përpara. Të gjithë ata që ti i ke vënë me pozitë, i ke pasuruar me shtëpi, me hotele, me restorant, ata janë së bashku me Edi Ramën. Domethënë, ju jeni së bashku. E coptuat Shqipërinë. E shitët një metro katror një dolar. Të dashur shqiptarë, këto fytyra që u kanë shqyer ju, që u kanë përzënë fëmijët jashtë atdheut, që u kanë dhënë pension 80 dolar, sepse tërë Shqipëria ka qenë kooperativë edhe ferma, 2% ishin nëpër fabrika. Të gjithë kanë qenë nëpër kooperativë e nëpër ferma. Vetëm Lushnja kishte 8 ferma. Plug, Çermë, Grabihan, Gradishtë, Gjazë. Pra, lloj-lloj kanë punuar. Dhe sot, u japin 80 dolar. Këto fytyra, këto fytyra që them mu të dashur shqiptarë, SPAK-u i ka bërë gati do flas më vonë, SPAK-u i ka bërë gati sot për fletarrestimin t'i dërgojë nëpër njerëzit. Të dashur shqiptarë, këto fytyra shikoni mirë, Shikojeni mirë si vishen. Shikojeni mirë si shkojnë nga një vend në një vend tjetër, sepse janë të dy. Janë të dy partitë pe një shpretke, pe një gjaku, janë parti bolshevike. Dhe më e keqja, janë parti spiunash që këta prindrit e këtyre dhe këta janë që kanë dëgjuar nëpër çelsat e derës, që më 46 vjet i vranë patriotët, Me mashtrime duke gënjyer, pra këto fytyra keni patur dhe këto fytyra u kam thënë dhe u them, a jeni gati ju për të bërë gjyq popullor? Dhe gjyq popullor tamam si pe 1000 vjet më përpara. Apo më mirë të them, gjyq popullor siç e bënë në Iran që i godasën me gurë, derisa t'japin shpirtin, këta u kanë coptuar ju dashur shqiptarë. U kanë, u kanë coptuar, ua kanë përzënë fëmijët përtej detit. Më erdhë sot disa nga Amerika që kanë nga 20-30 vjet, me lot në sy, e duan Shqipërinë, sepse Shqipëria është e tyre, Emigracioni është i hidhur nëpër Evropë, tallet Evropa me shqiptarë. Për një letër që t'i duhet për pashaportizim, o për fëmijë, për lindjen e fëmijëve, kërkojnë mijëra dollarë. Janë mbyllur, domethënë, nuk janë ambasada, po janë ambasada sekserë për droga, për të ulur autoritetin e kombit tonë. Por dashur shqiptarë, erdhi fundi. Erdhi fundi këtyre. Erdhi fundi, si i themi një fjalë ne, me turp. Po këta s'kanë turp. Këta nuk njohin babën e tyre. Këta s'kanë respekt për familje. Këta kanë hapur televizor, Top Channel, Big Brother. që s'ka asnjë vend të botës, asnjë vend të dashur bashkatdhetarë. Këta e kanë bërë qëllimisht, për të ulur autoritetin, për të përzënë rininë përtej detit, për të ndenjur vetë, mendonin të rrinin vetë, që të, të vidhnin Shqipërinë, t'i ndanin paratë me ministrat e Evropës. Pra, të dashur shqiptarë, të flasësh për këta, ndyn gojën, pra, pra, të dashur shqiptarë, shikojeni edhe vetë, lexojeni, çfarë thonë për çështjen e taksave të Evropës, pra, Shqiptarët e mi, ka shumë gjëra të dashur bashkatdhetarë, por gjërat që i nxjerrin nëpër televizore, mua nuk më intereson që është e vërteta, sepse i rregullojnë vetë aq bukur që të besojnë shqiptarët se janë burra të mirë dhe gra të mira. Të qeverisë. Unë i di gjërat origjinale. Të dashur shqiptarë, siç u thashë mbrëmë, ne kemi lajmëruar zyrtarisht SPAK-un, ka ardhë lajmi nga Amerika për të arrestuar sa më parë. Po ashtu edhe ambasadori gjerman dhe gjermanët menjëherë vajtën takuan kryetarin e ri të SPAK-ut, ju e shihni dhe vetë. Ky është kryetari i ri. Meqenëse më nxori regjizori foton e kryetarit të ri, zoti kryetar i SPAK-ut, u njoh fare mirë. Edhe ditën që ju zgjodhët, hapët nga çanta juaj një shishe me ujë dhe një gotë. Do të thotë, Se ju s'kishët besim ke të tjerët që kini në SPAK. Ahere, unë po të drejtohem ty, se unë e di mirë punën e SPAK-ut. Sepse jam në Amerikë e jam në Shqipëri me mision. Ahere, kur ti s'paske besim, ke të tjerët, Për çfarë arsye nuk arreston Ballukun? E ke në tavolinë edhe zotnia që të ka erdhur të thotë urgjent sa më parë. Ju jeni në detyrë, fole si bilbil atë ditë, fole historinë tënde, si je bërë prokuror, si ke qenë në Vlorë, si ke qenë kudo, dhe sot u zgjodhe për SPAK. Zoti kryetar, je zgjedhur për SPAK për të arrestuar, jo për të marrë 10.000 dollarë në muaj, jo për të qeshur, sepse shqiptarët nuk po i pushojnë lotët nga të qarë, po janë tharë sytë, nga hidhrimet që kanë, nga gjërat që po bëjnë. Balluku nuk ka 100 hyrje, po ka 450 hyrje, apartamente, ka 3 jahte, jo 2, ka hotele, ka vila, parat e saj po myken, ato janë parat e shqiptarëve. Por ajo ka një numër të vogël, po hidhu dhe të tjerë dhe Edi Rama, që ka miliona, dhe në shtëpinë e tij ka tunel, ka mbledhur paratë e dynjas, flori, euro, dollar, çfarë nuk gjen? Pra, drejtori i SPAK-ut, unë po të them me kompetencë, si kryetari i shpresës të kombit, Si kryeministri i qeverisë teknike, pavarësisht se disave nuk u vjen mirë zbardhën dhëmbët, por do të shikoni Pilinçin ditën që hyn në qeveri, në zyrat e reja. Unë po të lajmëroj ty së bashku me ish kryetarin tjetër, fletët e arrestimit janë kohë që janë firmosur, Dhe zotnia që të erdhi, nuk të erdhi të pinte kafe me ty, se edhe ai ka frikë të pi kafe, por erdhi për të thënë, lëviz, zgjohu nga gjumi. Zgjohu sa nuk është vonë. Zgjohu sa nuk është vonë. Pse e them këtë? Sepse demonstrata që u bë, a ishte demonstratë vdekje, demonstratë benzinë. Çfarë bëtë ju si SPAK që keni byronë kombëtare? A vajtët urgjent t'i shinit policinë që u plagos? Që vetë shefat e policisë I zhdukën, i hoqën nga spitali urgjent. A e dini që nëpër shpirat e tyre janë të sëmurë, kanë marrë raport? Po pse i përzunë nga spitali? Demek janë të dyja partitë, duan rrëmujë. Zoti kryetar i SPAK-ut, paguhesh nga Amerika. Jo vetëm ti, familjarisht. Ruhesh nga Amerika. Nuk të vret kush. Po e keni bërë të madhe si ju doni mbrojtje. Jo prokuror. Unë po them prokuror tani. Nuk u ngacmon njeri. Po e bëni aq të madhe, ahere kur ju paskeni kaq frikë, arrestoni sa më parë. Po e them përsëri, nëse ju nuk filloni arrestimet, kryetaren e parlamentit, Peleshin, në qoftë se ju nuk filloni arrestimet, urgjent, Taulant Ballën, Fatmir Xhafën, këta të tre së bashku, Pastaj të ka erdhur Gjermani. Këta tre së bashku duan të mbledhën të quajtur parlamentin e tyre për të ndryshuar ligjin. Për të bërë ligjin që s'kanë të drejtë të arrestohen ministrat, apo kryeministri, apo Matufi presidenti që ka vjedhur. Do të thotë që të vidhni sa të doni. Po po i them gjithë ministrat që janë dhe deputetët. Jeni në shikim kudo që shkoni, kudo që lëvizni, kudo që llamatisni, jeni në shikim duke fotografuar e duke incizuar çdo gjë që thoni ju. Sepse shqiptarët duan lirinë, mjaft 82 vjet, mjaft 35 vjet me vjedhje, me vrasje, me vrasje dim të rinj që i keni futur, mjaft me largimin e të rinjve, sepse nuk zënë punë, sepse dinë 4-5 gjuhë, Ikin nga sytë këmbët, s'duan të kthehen më në tokën e tyre, s'duan të kthehen më në prindërit e tyre, sepse s'kanë bukë, s'kanë ujë, s'kanë drita, s'kanë asgjë. Pra, sytë, 97% të shqiptarëve, që e duan Amerikën, dhe sytë i kanë ke SPAK-u. Ta dinë shqiptarët, këta SPAK-u të dashur shqiptarë janë prokurorë. I thonë SPAK, i vetmi në Shqipëri, në tokën e shqiponjave u krijua SPAK-u për të arrestuar këto 35 vjet. Jo për diçka tjetër. Se vjen në SPAK për shumë gjëra, për çështje shtëpie, për çështje vjedhje, të dashur shqiptarë, SPAK-u është për të arrestuar. Ditën që ne shkojmë në qeveri, nuk ka më SPAK, ka prokurori. Pra ne, siç u kam thënë dashur shqiptarë, qeveria e re duhet lajë hesapet mirë me këta. Fshatarët e qytetarët e Shqipërisë, të u them qytetarë, me shekullin 21, po ne jemi fshatarë, ne jemi malësorë. Kur mbjell vreshtët o diçka, del një grem. E gremi shumë i pistë. Ne, atë gremin, do shkojmë 2 metro dën grem, do bimë qilizë, që t'i heqim që nga 2 metro dën gremin, që të mos mbinë më kurrë kjo farë e keqe. Kjo farë që ju ka coptuar, 82 vjet. Më përpara, coptonte familjet tona, i internovi, i vravi patriotët e Shqipërisë. I vravi patriotët, intelektualët, por aman 35 vjet, 97% po eliminon. Po eliminon. Duan të rrinë vetëm injorantët dhe rrugaçët. Pra, SPAK, siç thashë dje, sot është ditë e premte, unë jam i bindur se nga e hëna fillon arrestimet. Nëse ju nuk arrestoni, paratë që keni marrë do t'u dalën nga goja. Sepse janë taksat e këtij broshuri. Ky është broshuri Kushtetuta e Amerikës. I keni marrë nga gjaku i taksave të Amerikës. Amerika po të dha 100 dollarë e t'i marrësh t'i vjedhësh, merr dënimin shumë e madh. Nuk pyet se kush je ti. Je kongresmen o deputet e kam fjalën për në Amerikë, o senator. Kurse, të vijnë në tokën e Shqiponjës për të ndihmuar shqiptarët, mi nga 10.000 ata farë rrugaçë deputeta që dje shanin. me letër shtëpie. Çfarë nuk thoshin? Edhe një çmendur ta marrësh nga Vlora, apo nga Elbasani që thonë, nuk flet në atë gjuhë. Ja pra çfarë, juve nuk i keni zgjedhur, keni drejt, se mund të më thoni, s'i kemi zgjedhur ne, janë emëruar vetë. Por erdhi koha, të dashur shqiptarë, eh, s'është nevoja më ta lësh këtë foton, shqiptarët e dinë, shqiptarët janë të mençëm, po shqiptarët janë të shtypur dhe të vrarë. Të dashur shqiptarë, të dyja partitë në janar, më falni në shkurt, më 20 shkurt, ka lajmëruar për një demonstratë tjetër. Shqiptarët e mi, shefi i policisë të Kamzës, më dëgjoni me vëmendje, unë nuk kam thënë që ne dëgjojmë, ne shikojmë, shefi i policisë të Kamzës, së bashku me kryetaren e Partisë Demokrate të Kamzës, po ashtu edhe një deputet, bëjmë plane që më 20 janar, më falni shkurt, e, janar shkurt mirë thashë, se po i ngatërroj muajt, në demonstratë duan të djegin, të hapin parlamentin dhe të marrin dokumentat e parlamentit. Të marrin sekretin që SPAK-u ka shpjerë me mijëra e me mijëra letra për të arrestuar. Fakte, sidomos janë me mijëra, nuk e them dot numrin shumë i madh, vetëm për Ballukun, pa për Peleshin, pa për deputetët, pa për Xhafën, që mundohen të bëjnë rrëmujë. Pra të dashur shqiptarë, le që nuk do venë, le që nuk do të bëjnë siç e ndezën radhë e parë, sepse policia dhe nëse kryetar, shefat e policisë nuk dalin përpara, ai drejtori të dali para policisë, ajo ministrja, Deputetët të dalin para e ta provojnë zjarrin që e hedhën vetvetes. Këta kanë plane të dashur shqiptarë të njëjtën siç i hoqën pardje me fugon nga kryeministria. Tani kërkojnë të venë t'i marrën dokumentat, dosje të shumta, të shumta, dosjet me fakte në parlament dhe janë mbledhur bashkë dhe bisedojnë, siç u thashë, çdo gjë dëgjohet. Duan që më 22, shefi i policisë, dëgjon drejtor, shefi i policisë të Kamzës, së bashku me kryetaren e PD-së dhe me një deputet i di emrat, po nuk i themi, pra duan të bëjnë rrëmujë. Leri policat që i kemi shpi të plagosur nga zjarri, shpjeri prap në spital të shërohen, jo të bëhen me ilaçe primitive në shtëpi, janë të djegur. Të dashur shqiptarë, U kam thënë, shikoni, të policat, që i përzunë nga spitali, sepse janë të dyja partitë të dashur bashkë. Djemtë e rinj, djemtë e nënave, baballarët e tyre marrin nga 80 dolar, kurse këta marrin nga 600 dolar, baballarët e tyre kanë vetëm një dhomë e një kuzhinë, po të ketë dy djem, duhen tre perde t'i ndajë veç e veç. Po të ketë një vajzë, Ja pra, këta po djegin, se nuk djegin vetveten, ju e patë vetë. Pra, dashur shqiptarë, erdhi fundi këtyre. Por, unë do flas për çështjen e Hagës, jo shumë, që e kam thënë dhe dje, siç thashë, ne kemi lajmëruar para 2-3 ditëve, Hagën, që këta janë patriota, që këta janë patriotët e kombit të Shqipërisë të kufijve natyrore, këta janë që ishin krah për krah me ushtrinë amerikane, jo me NATO, me ushtrinë amerikane, që bombardovi serbët. Unë ua kam thënë dhe ua them, na lajmëruan që mbrëmë se prokurorja, ajo fytyrë. Fëllitur, fytyrë e shëmtuar, kjo kishte gënjyer, kishte marrë para, mashtrime për patriotët e Shqipërisë. Po nuk kam thënë dashur shqiptarë, patriotët janë gjallë dhe po zgjohen. Unë kam patur edhe pardje një grup shumë të madh nga Kosova, që kanë qenë ushtarët e UÇK-së, ushtarakët, që janë familjet, familjet që duan kombin. Janë familjet që gjyshrit e tyre janë vrarë vetëm për flamurin kuqezi. Ishin patriota. Pra, sa të jemi gjallë ne, jo Hagë, po ajo e mallkuara Francë, armik tonë shekullor, Pra të dashur shqiptarë, ata do vijnë edhe gjykata duhet të thotë t'i fali, apologize, të kërkojë falje, të paguajë dëmin që u ka bërë ekonomikisht, moralisht, sepse ne shqiptarët kemi një moral Dhe jemi shqiptarë që e duan kombin shqiptar. Jemi një racë më e pastër në botë, jemi një racë një ngjyrë. Jemi një racë që feja jonë është ky flamuri. Pavarësisht se janë tre fe në tokën e shqiponjave, katolik, ortodokso krishterë, musliman. Por kur vjen koha, ky është feja jonë. Ky është flamuri jonë. Ky që na ka ngelur me këtë gjak që është anembanë, që është gjakosur Shqipëria, edhe vijnë të tallen francezët, që Franca ka patur Napoleonin me gjak shqiptar, Pra, Francës do t'i vijë radha. Armiqve tonë shekullorë nuk e kanë me muaj, po e kanë me ditë, ndofta e me orë. Ta paguajnë dëmin që kanë bërë. Po të dalë fjala, ai gjyqtari që është në fund, e mori vesh mirë, se nëse ka arritur puna për çështjen e Shqipërisë, ky gjyqtari që janë këta gjyqtarët, pa ish kryetari, nëse ai gabon, i vjen radha dhe atij. Për arsye se ka marrë katër patriotë, ka marrë katër shqiponja dhe i mban të izoluar. Nënat e tyre qajnë me lot, por janë tallur dhe disa në Kosovë, ish qeveritarë apo janë qeveritarë, janë qeveritarë. Por erdhi koha o shqiptarët e mi, Kosovë, Maqedoni, Mal i Zi dhe i pjesa që na ka ngelur e dërmuar Çamëria. Bashkohuni. Erdhi koha të bashkohemi bashkë. T'i lemë mënjanë mëritë. T'i lemë mënjanë thashethemet. Thashethemet e kafeneve. Thashethemet e rakisë. Thashethemet e rrugëve. Por, në thashethemet janë serioze, janë të futur nga spiunazhi sërb, grek, që të bëjnë thashetheme nëpër tavolina, që t'i vrasin shqiptarët, t'i ndajnë shqiptarët nga familja, të ndajnë djalin nga baba, të, të ndajnë motrën nga vëllai. Pra, erdhi koha dashur shqiptarë, Të mblidhemi bashkë. Të bashkohemi një herë e mirë. Të na buzëqeshi buza. Se buza jonë nuk na ka qeshur ndonjëherë. Sytë tonë, lotët tonë, të dashur shqiptarë, gjithmonë duke qarë. I thonë 80 e ca vjet, t'i lemë kohën e Skënderbeut e luftëtarët. Po t'i zemë vetëm këto, që më 44 dhe deri më sot. Nuk na ka qeshur buza. Edhe ata që kanë qenë dikur komunista, edhe atyre nuk u qeshte buza, që punonin si skllevër. Unë ju them gjithë shqiptarëve, të mbrojmë heronjtë, t'i mbrojmë heronjtë e Shqipërisë, heronjtë që luftuan krah për krah me ushtarët amerikanë. Unë kam qenë prezent dashur bashkatdhetarë, pavarësisht. Se unë nuk dilja si figurë. Amerika hyri dhe e pastroi dhe e çliroi Kosovën. Këta ishin të UÇK-së, ashtu u quajt, forca ndihmëse. Këta që thonë kanë vrarë, po nuk kanë vrarë shqiptarë. Kurse sërbët duhet të ishin në këtë tavolinë, edhe do jenë në, në tavolinë shumë shpejt, kur bëhet Shqipëria me kufi natyror. Kur të bashkohemi ne, kur të flasim vlla me vlla, me lagje, me qytetin, nëse ne nuk duam fëmijët tonë, nëse ne nuk duam miqtë tonë, farefisin, Miqtë, lagjen, qytetin, ne nuk mund ta duam kombin. Gënjejmë atëherë, sepse themi, nëse ne jemi të coptuar në familje, atë do sërbi, atë do greku, që ne të zihemi me njëri-tjetrin. Të dashur shqiptarë, po e përfundoj, dy partitë ne do t'i eliminojmë, nuk do ekzistojnë më në tokën e Shqipërisë. Unë u them anëtarëve të thjeshtë, si të PD-së të quajtur, pa ajo ka qenë parti e spiunëve, janë akoma të gjithë udhëheqësat e tyre, të quajtur udhëheqësa, pa të janë sharlatanë. Ashtu dhe në PS, shikojeni ça sharlatani është Edi Rama. Ai s'pyet për familjen e vet. Ai i ndan çdo gjë me shokët, me shoqet. Pra të dashur shqiptarë, ejani, ejani mos u vi zor, ejani se është shpresa e kombit, është fysheku i fundit të shpëtimit të Shqipërisë. Ejani të vijnë 3 milion e gjysmë që kanë ikur mbas 90-ës. Ejani të dashur shqiptarë ku janë në botë. Unë u kam thënë dhe përsëri e përsërit. Ditën që ne të vemë në zyrat e reja, do vemë me ju, se ju do punoni. Ju do vini nëpër ministri, duhen me mijëra, me mijëra punonjës. Pra, ejani sa më parë, por ditën që unë do të jem, nuk do të ketë më këmbë të huaj në tokën e Shqipërisë. E kam fjalën që kanë marrë pasuritë tona. Ajo janë pasuritë e shqiptarëve. Ejani sa më parë të PS-së, të PD-së. Këtu është foleja. Këtu është shkëndija e fundit e kombit shqiptar. Unë po sakrifikoj për ju. Ejani pra, sakrifikoni edhe ju për veten tuaj të shihni një ditë të bardhë. Sakrifikoni juve për fëmijët tuaj, për niprat tuaj, që të shihni edhe ju një ditë të bardhë, që jeni në moshë me pension, të shihni një herë fëmijët, niprat, mbesat, të takoheni me komshinë afër derës, që jeni hasmë, Të buzëqeshini një herë, sepse është toka jonë, është lyer me gjak kjo toka jonë. Nuk është kot e kuqe dhe e zezë, jemi të nxirë të gjithë. Ja pra ne jemi shqiponjat e shqiponjës të madhe të kombit shqiptar. Ja pra, këta janë shqiponjat që i kanë mirëzoluar djem të rinj, u thinë, Familje patriotësh, po le ç'thonë, thashethemet, shqipfolësit, barauzhgat. Le ç'thonë nëpër rrugët, nëpër kafenet, pra të dashur shqiptarë, unë do flas nesër përsëri, ku unë jam, do flas gjëra më të reja, por të dashur shqiptarë, do jeni krenarë në qoftë se ju do mbani këto dy flamur. Ky flamur është shpëtimi i kombit shqiptar. Ky flamur është dëmtuar, është rrëzuar, por aman nuk e kemi kthe kurriz si tani. Ju për 35 vjet, mos u ngelet qefi. Ju jo kurriz keni kther, po u kanë hypur rrugaçët në qafë. U kanë hypur në qafë. Zgjohuni. Dilni e lani sytë me ujë të ftohtë. Mblidheni mendjen, se është fundi. Është për të bërë kombi shqiptar. Fëmijët tuaj, niprat tuaj, që s'i keni parë jashtë detit tonë, edhe jashtë oqeanit, të vijnë, të shohin, e njëherë po e them, ditën që unë të jem në zyrat e reja, do lajmëroj kombin e botës, ku ndodhen shqiptarë në Turqi, në Afganistan. Afganistan është një qytet me shqiptarë që në kohën e Aleksandrit të Madh. Të vijnë, të bëjnë, të marrin shtetësinë automatikisht. Të vijnë të hapën biznise, sepse ata janë strehuar atje. Të vijnë të hapën biznise në toka e stërgjyshve të stërgjyshve të tyre. Turq, ne kemi 10 milion shqiptarë, janë tregtarë, janë të aftë, të zotë, se shqiptari shumë i zoti, po e le të lirë. Do kenë shtetësi automatikisht. Jo si këta, Tirana, me në krye Edi Ramën, Berishën, Ilir Metën, kryeministër, president. Donin 5.000 dolar që një nga Kosova të vinte të merrte shtetësinë. Ia merrnin parat, 5.000 këtu, 3.000, ia merrte qeverisja e Kosovës. Dhe nuk i bënin pashaportizimin. Mua më kanë ardhur me qindra që kanë paguar parat, edhe s'i kanë marrë as shtetësinë, as parat. Po si mund t'i thuash të dashur shqiptarë? Babai i thot djalit, hajde thot, në shtëpi, po unë s'të le të vish, se nuk je djali tim. Si mund t'i thuash fëmijës që ti nuk je shqiptar, nuk je djali tim. Pra, të dashur shqiptar, ejani sa më parë, mos kini frikë pe maraushgave, pe mizave të kalit, pe anti-shqiptarve, i shihni për televizor, si kërcet grushti me njëri tjetrin. Këta janë, këta janë spiunët e Serbit. Natën e mirë dashur bashkatdhetarë shqiptarë, mirupafshim, SPAK, lëviz. Lëviz të henën, unë dua që ju të filloni arrestimet. Përndryshe, në të kundërtën, e kuptoni çfarë do bëhet. Natën e mirë dashur bashkatdhetarë shqiptarë. Mirupafshim, sidomos do dalë përsëri nesër. Besoj nga ora 3, si ta shohim arsyen. Natën e mirë.